Tani, më trego pak si është historia e kësaj fotos që po e shohim në këto momente në ekran. Kjo historia e kësaj fotos është një kalim, do me thënë që erdhi njeri, nuk e di as kush është ai njeri, montoj një kamera aty, di unë se çfarë po bënte, nuk e kisha mendjen fare te ai, thjesht po shikoja njerëzit që rinjën edhe po bënin fotografi dhe po bërtisja, po i shaja që çfarë bëni, nuk u vjen turp, mirëni të paktën një deg, hajde fikim zjarin. Kaq, domethënë ishte ndodhi që një gazetar, i cili në fakt ka qenë gazetari i medias ndërkombëtare Reuters, shkrepi imazhin tënd dhe pastaj ti e pe të publikuar kudo në rrjetet sociale, në mediat më të rëndësishme, dhe tashmë është një edhe nga fotot e vitit nga BBC. Si ndihesh kur e sheh? Çfarë kujton nga ai moment? Çfarë mendon për veten? Kur sheh këtë foto dhe kujtohet fakti që... Në rast parë kur shoh të fotografi, po kam mendime shumë të frikshme, sidomos për zjarin, po ndjem edhe krenar se jo se ishte foto, po ndjem krenar me veten time që u futa në atë pozicion për të shpëtuar dhe njerëz dhe kafsh, edhe çdo gjë mund të na dilte para. Pse mendon që BBC e zgjodhi si imazh të vitit? Një zot e di, vetëm zoti e di atë.